Përshëndetje nga kuzhina Nerit. Sot kam vendosur të përgatit gurabia shumë të shishme, të shkrifta, po ashtu edhe të shpejta në përgatitje, përbërse që na nevojiten për gurabijat janë 125 gram gjall ose buter në temperaturë të dhomës, një gotë ujit me një shiste, një gotë ujit me sheqer pluhur, gjys gotë të qajit me vaj, 3 gota me mill, gotën në këtë mazi, pra, një sheqer vanile, një lugë të qajit me pluhur përpjeke për ndryshe peciv, një lugë të gjelës kakao, si dhe një vezë. Hedhim spori, gjolpen temperatur të dhomës në enë, mandej hedhim gjys gotë të qajit me vaj, hedhim një vezë, hedhim sheqerin pluhur, mandej sheqer vanile, edhe i përzina këta përbërës. Përzina vezën, sheqerin pluhur, sheqer vanilën, pra, edhe gjolpe me tel të kuzhinës. Mande i hedhim edhe një shesten. Në mil e hedhim një lukë të qajit me pluhur për pjekje pra. Përzina në mil, tash e largojna telin, shtojna tash milën edhe e përzina brumin tash me dorë. Mosën e millit mundi me motë edhe me gota qaj që janë, ju asot vogla që janë me pikat kuqe, po do tjera që janë matë mëdhoja, sepse kjo gota e ujit nuk është që është nga ato më dhojat, është e mesme. E në gjishim brumin me dorë. Në basi kemi në gjish brumin me dorë, e morim vetëm pak nga brumi, e qesim në pjatën tjetër, edhe një lugë të gjelës me kakao, ja shtojna pjesës tjetër të brumit, e përzina me dorë të duke në gjesh, deri sa të bëhet një mos e brumit homogen. Kemi bashkuar dhe këtë brumin me kakao, tash i morëm nga brumi me kakao që kemi nda edhe formojnë nga kështu rumbullakat vogël.
derisa të harxhohet brumi. Tash e morim brumin pa kakao. E ndojna kështu një rrëmbullak ose top tha me të mëdha ishtu. Edhe e shtrina pak me dur brumin në mes. E shtina këtë rrëmbullakun me brum që e kemi përgatitur me kakao. Prap rrokulliset, kuloqi i vogël, shtypet pak me duar, edhe nuk dallohet pra as omën tjetër, as në omën tjetër, pra nuk dallohet brumi me kakao. Në mes, ja bojna një vrim, ose me gishtin tregus, të modhen, kështu, edhe onash ja u bujna nga një vik shtu, ose me thik, rrëth rrëth. Kura bijat, duke në kështu, i rënditim një tëtsi me liter për pjekja, ku edhe në basi që të pjekën, pra kura bijat, ne këtë vrim i mbushni ose me qokolod, ose me Nutella. Cila gurabi deri në fund shkon pra në këtë procedur. Për me qaj ose me ngjesh për me kafe ose edhe në drejt pashtu bon shumë të mira pra pashtu të shkrifta. Ishtrina prap prap në mes vrimja vojna edhe onash rreth e rreth pra kështu nga një vi se cila me radh kështu rëndit e prap në tepsi ja vlen ta provoni këtë recetë. E kam përgatitur po ashtu edhe para shumë viteve ku kam postuar në një grup të gatimeve. Tash e postoj pra në kanalin tim në YouTube, po ashtu edhe në faqen time në Instagram, edhe në grupin tim të gatimeve. Renditëm prap në tepsi edhe kështu pra shkon procedura deri në fund. Gjitha grabijat i kemi rendit në tepsi. Tash ishtina pra me u pjekë në furën nxehur me parë në temperaturë 180 gradë ku bëhet pjekja për 15 minuta. Grabijat i kemi hekë prej furës, janë pjekur. Tash pra si që janë kështu të nxehta, ju hedhim brenda me omën e shpricit, Nutella ose qokoladë, qka të keni dëshirë. Në mes pro. Tash grabijat i renditim në një taboke. Edhe pse janë ende të nxehta. Për me qaj
ose me kafe, si që thash edhe me parë, bëhen tepër të shishme, po ashtu edhe te shkrifta. Edhe te bukura mi po, i kemi rendit gurabijat në një pjatë ose taboke, duke me kështu, tashti një gurabije kumlon onash, edhe e prejna në mes, e shifni se si duket nga brenda, pra bëhen tepër të shishme të shkrifta edhe javlin me të vërtet, mi provu këtë recetë. Kjo ishte receta ime e radhës për juve që desha me nda. Ju përshëndes për zemërsisht. Ju falenderoj për çdo pëlqim të recetave të mija. Deri në recetën e radhës. Miru pofshim nga kuzhina e Nerit.